tjetër kishit rastin e Sazanit që u dosh dhe aty u kuptua që nuk janë kapacitetet e dura. Çfarë do të ndodhë? Si do të merrni masa që të mos digjet vendi këtë verë? Sazani nuk u dosh. Një korrektim pati një zjarr në Sazan, është e vërtet, i cili ishte serios, sepse Sazani ka një bimësi të egër edhe një shtres humusit depozituar pas vitesh, dhe kështu që kjo e bënte të vështirë. Pati një angazhim nga forca dërmatosura, si gjithmonë, për fat keq. Për fat keq e kam fjalën sepse ky ishte edhe qëllimi i takimit të sotëm. Nuk funksionon akoma siç duhet zinxhiri i reagimit. Të parët që përballen duhet jenë ata që janë administratorët e territorit, do të thotë bashkitë. Nuk e kam fjalën këtu për kritika specifike, por në përgjithësi ky zinxhir nuk funksionon siç duhet. Shumë bashki nuk reagojnë, e para një neglizhojnë proceset apo sensibilizimin si një element shumë të rëndësishëm për identifikimin e hershëm edhe për eliminimin e një fatkesie në rast të konkret e një zjarri potencial, dhe pastaj degradon situata vetëm kur e shohin tymin edhe zjarrin që merr përmasa të mëdha, i bien telefonin dhe kërkojnë helikopterin. Helikopter edhe 5, edhe 10, edhe 20 të ketë Shqipëria nuk mund dot të shuaj dhe të hedh ujin në çdo vatë zjarri. Pra, është e rëndësishme që të reagojmë nga bashkitë dhe pastaj patjetër kur vjen çështja që bashkitë me kapacitetet e tyre logjistike, njerëzore, financiare nuk e përballin dot një emergjencë, forcat armatosura, Ministria e Mbrojtjes, Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile bën koordinimin e të gjithë kapaciteteve në të gjithë institucionet, përfshirë kapacitetet e forcave armatosura, qofshin këto dhe mjete ajrore që në kohën e zjarreve janë shumë të rëndësishme, dhe kur mundësitë tona shterojnë, sepse dhe mundësitë kombëtare, siç e thash, nuk janë gjithmonë mjaftueshme, është mekanizmi evropian i mbrojtjes civile, i cili reagon dhe mbështet të gjitha vendet e Bashkimit Evropian, por jo vetëm, edhe ne përfshihemi në këtë mbështetje. Edhe vendet më të fuqishme nga ana financiare se ne, Greqia, Turqia, Italia, që kanë kapacitete shumë më të mëdha, edhe ato falen te mekanizmi i emergjencave, sepse kështu është ndërtuar arkitektura e mbrojtjes civile në Europë. Ne na shpërgjigjur në rastin e Sazanit konkretisht shumë shpejt mekanizmi i emergjencave, ka qenë shteti partner Greqia që ka vënë në dispozicion një mjet i cili në momentin që u përdor pati padyshim efekt, por duhet ta them dhe ta mbajmë mend të gjithë që zjarret në fund i shuan ai ushtari të cilin ndonjëherë përqeshin, por që bën punë të pazmësueshme as nga avioni as nga helikopteri, sepse ne mund të ndihmojmë nga ajri me hedhjen e ujit, por në fund fare vatra fiket trung pas trungu, vatër pas vatre me punën e dhjetra, qindra dhe mira në fakt ushtarëve që janë angazhuar si vitin e kaluar, këtë vit edhe gjithmonë në vim. Në fakt do të plotësuar bashkitë detyrimet që vijnë nga ligji për mbrojtjen civile? Jo, nuk i kam plotësuar ende, dhe për këtë arsye unë sot po filloj një tur në gjithë Shqipërinë në takime me kryetarët e bashkive, me prefektet dhe me strukturat e emergjencave civile për t'u rikujtuar detyrimet ligjore, por edhe për t'u angazhuar edhe nga ana jonë për një bashkëpunim më të mirë. Funksionon, e kemi thënë edhe herë tjetër, funksionon në këtë mënyrë. Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile nuk ka kapacitetet e veta, nuk ka mjetet e veta, por është institucioni që koordinon të gjitha institucionet nga bashkitë, ministrit dhe institucionet tjera për t'u përgjigjur rastet e emergjencave civile. Radha e punës fillon nga kryeplaku i fshatit, nga komuniteti, te njësia administrative, te bashkia që ka përgjegjësin, bashkia ngjitur, ligji kërkon që nëse bie zjarr, po themi, në Voskopoj, duhet përgjigjet edhe bashkia e Maliqit dhe bashkia e Kolonjës. Kështu ka ndodhur në fakt vitin e kaluar dhe ka qenë, unë e kam përmendur sot si një nga rastet model në qindra vatra zjarrit vitit të kaluar. Zjarri në Voskopoj ka qenë i rrezikshëm sepse ka rënë në mes të pyllit me pisha në 5 vatra në të njëjtën kohë dhe kanë reaguar 2-3 bashkinë në të njëjtën kohë ashtu siç ligji e kërkon. Por nuk është kjo situatë kudo, kështu, edhe në angazhimin e buxhetit, ne kemi ndarë 10 milion dollar këtë vit. Ministria e Mbrojtjes ka ndarë 10 milion dollar transfer të kushtëzuar për emergjencat civile për bashkitë.
jo kudo është përdorur si duhet edhe me zgjuarësi apo me përgjegjshmërinë e duhur. Zoti Peleshi, shohim që gjithmonë vendet fqinje, pra Greqia ka ndërhyrë në shumë raste zjarresh. Konkretisht për helikopterët, ju e thatë që mbase edhe nuk shuhen lotësisht vetëm nga helikopterët, por çfarë do bëhet? A do sillen, a do merrni masa që të sillni dhe mjetajrore? Ne kemi kapacitetet tona të brendshme ajrore, të cilat siç e thash janë të limituara dhe nuk ka asgjë për të fshehur. Ne nuk e kemi, domethënë madhësia e vendit tonë dhe takati financiar, të themi kështu, i Shqipërisë nuk është që të mbajë të blerë avion Canadair për shembull, që janë ata më specifikët për shuarjen e zjarreve, sepse kushtojnë 50 milionë euro. Dhe nuk është puna që nuk i kemi 50 milionë euro, puna është që mjetet të tilla kërkojnë dhe kapacitet e mirëmbajtje, dhe pastaj historitë e mirëmbajtjeve janë shumë problematike për të gjithë, jo vetëm për ne, edhe për vendet e tjera, sepse kushton shumë më tepër mirëmbajtja sesa kosto e blerjes të tij. Pra, nuk është e zgjuar, themi të bëjmë investim të tillë, pra të investojmë 50 milionë euro për një mjet i cili do të përdoret një muaj në gjatë verës. Nëse nuk do të kishte alternativë, do ta bënim, patjetër se nuk mund të lëm Shqipërinë digjet. Por alternativa është dhe nuk e kemi shpikur ne. E kanë shpikur vendet e tjera të Bashkimit Evropian dhe ne jemi përfitues. Gjithashtu, mekanizmi evropian i mbrojtjes civile angazhohet me një telefonat. Sapo ne kemi një emergjencë, ai i bën thirrje gjithë vendeve partnere, gjen atë që është më afër dhe më i gatshëm dhe që ka mjete të lira dhe i dërgon në vendin që ka nevojë. Vitin e kaluar shumë ka shfrytzuar Turqia dhe Greqia, shumë mjete janë siguruar përmes këtij mekanizmi aty, padyshim kanë dhe kapacitete brendshme, por shumicën e kanë marrë nga ky mekanizëm. Edhe ne vetë, nëse ju kujtohet, kemi marrë 3 helikoptere nga ky mekanizëm, që i kemi patur në dispozicion gjatë verës. Pra, po t'i bini një kalemi, siç e themi ne, te nga anët tona në Korçë, pra një llogarie se si ja vlen më mirë, ja vlen që të investojmë në blerje të mjeteve shumë të shtrenjta, apo ja vlen të investojmë ashtu siç bëm tani, të bëhemi edhe antar me të drejta të plota të këtij mekanizmi. Para ca ditësh kishim komisionerin e Komisionit Evropian për emergjencat civile, i dorëzoi kryeministri aplikimin zyrtar për të bërë pjesë dhe morëm angazhim që do të jemi antar me drejta të plota në këtë mekanizëm, donse si jemi vend i Bashkimit Evropian, dhe ai është mekanizmi i Bashkimit Evropian, për të përfituar, po dhe për të kontribuar. Duhet thënë që ne nuk jemi vetëm përfitues, por jemi dhe kontribues. Sa herë që vendet fqinje, Kosova, Maqedonia, Greqia, Malizi të kenë nevojë për ne jemi angazhuar që do të ju gjendemi gjithashtu siç kemi bërë dhe në të kaluara. Shqipëria në fort nga forcat armatosura për shembull, kontribon nga Afganistani, Letonia, sot kemi nisur një tokë në Letoni, jemi në Kosovë, jemi në Bosnjë, jemi në Irak, jemi në Sudan, pra jemi edhe kontributor dhe kemi të drejtë, kemi syrin e hapur të përfitojmë edhe nga mekanizma si ai i mbrojtjes civile i Bashkimit Evropian. Kështu funksionon, nuk është se ne po lypim edhe të tjerët s'ka nevojnë të lypin, se kanë mjetet e tyre. Pra edhe këtë verë, në vazhdim në situatave me emergjencë që mund të jenë të rënda dhe serioze, do të varet nga vendet e tjera? Jo, do të varet nga kapacitetet tona, do të varet nga kapacitetet e bashkive, kapacitetet tona të brendshme, nga kapacitetet e forcave të armatosura, kapacitetet ajrore tonat, nga mekanizmi evropian dhe nga marrëdhëniet bilaterale që kemi me vende fqinje si Greqia, Italia dhe vende të tjera. I kam takuar të dy ministrat, para një jave kam qenë në Greqi, kam takuar ministrin e mbrojtjes, kemi folur edhe për të temë, kam vizituar ministrinë e menaxhimit të krizave dhe emergjencave civile, kam vizituar qendrën e emergjencave civile, edhe në Itali gjithashtu, po vi sot nga Brukseli ku kisha takim me ministrin turk. Kam takuar disa ministra, kemi bërë marrëveshje bashkëpunimi dje me Poloninë, marrëveshje bashkëpunimi me Letoninë, pra kemi një rjet partnerësh të cilët do të mbështetemi kur kapacitetet tona të brendshme të shterojnë, siç i shterojnë çdo vendi në raste emergjencash të mëdha. Në sa në verë, kryesisht kemi emergjencat e zjarreve që duhet të po bëhet dhe të bëhet gjithë. Zonë Ministrë, jesë marës, në
kam shumë për ligji apo dhe detyrimet që bërojmë nga ky ligj janë shumë të mëdha në mënyrë të çfarë për bashkitë dhe për prefekturë, të cilat në bazë të parimit një preparimet të pafëm për masat që duhet marrë për një gjitha për sëpërtimin, për kërshimin e diskus dhe për implementimin dhe rakëmin e strategjit dhe për shumë shpejt ato janë të kemë ndërtuar dhe duke më miratuar, tredo më vlerësim e riskët në kontrakt, partimës i strategjisë kontrakt në shumëpimin e riskët e një plani kompetitiv i abdetuar i emergjensat e civile në nivel kontrakt me ndryshimet që vinë po të në përshtatje me njësile përshpërndendore dhe në organizimin e tjerë. Mërë, të ladim më ish, që vjeshtë nëse ka disa koj që ka kaluar për fond, i specifikuar në të gjitha bashkit, ende mungon jo vetëm koncept strukturave të mbrojtjes civile në bashki, pasi për hir të vërtetës po thuhet se që të gjitha bashkitë janë jashtë funksionit, jashtë loje lidhur me strukturat që duhet të bëhen. Tu përgjithësi kanë edhe prefektët, si do të duhet ushtrojnë presion pikërisht për këtë problem. Devolli vlen të theksohet se ka, e ka mirësuar seriozisht, ka mbyllur një sektor, duke qenë një bashkim me 1+2 dhe në dispozicion i është vënë 6.8 milion, 10.7 milion. Pustenci ka një specialist, 1.15 milion, Maniki ka një specialist, këtar, shtu e kam përbohë. Në bazë shkresës që kam prefektura e Elbasanit, ka në dispozicion sektorin me 1+2, ka një mandu, Elbasanit është i vetëm bashki, e cilë një specialist, 7.2 milion, Cariku, një specialist, 5.7 milion, Librajti, një specialist, 8.3 milion, Prenjasi, një specialist, 4.1 milion. Kalojme për sektor në Veranit, sektori është i plëcuar në prefektur, 1+2, ose të e nërruar. 17.093 milion, Poliçani, një specialist, 3.2 milion, Qova, një specialist, 7.3 milion, dhe din mani një specialist në 7.2 milion. Rëjohi të ju të marshqyëm se ju e lezohë që qitë. Edhe për projekte të tjera që ju është bërë dhe thiri dhe kemi vendosur që t'i alokojmë drejt për zretin. Në koshiencën më minimale, së pakë për të saktuar njës për të marrë një të punë, kjo është e pa më më plasin, pa dashën t'i etiketojmë. Në zbatim që i ka kaluar Ministria e Mbrojtjes dhe Gjësia, projekte të tjera ndërko që bashkia nuk me kuzimin më minimal për pa iso vetën me lejën për tëtë. Mbrojtje lumore nuk është ndërti palat. Dhe në shumicën e rrasën e jetë... Me që se jemi në... Kemi yrë tani në sezonin e verës që, si që dini, në vendin tonë, në vitet e fundit, po edhe këtë vit me shumë gjasa, të verës nxehtë, ka emergjenca zjarre shpresisht dhe ndryshimin të klimës. Viti kaluar ka qenë, ka patur një kusht shumë të ekët. Me një herë, pranë bashkisë, njësisë administrative, kryeplakën, njësisë administrative, bashkisë, apo drejt për së drejti të ne, po naturisht pika me afrët është strukturat e bashkisë, të sinjalizojnë në mënyrë që të vjetë në lëvizje struktura emergjencave bashkisë.